Çfarë kanë thënë, çfarë kanë thënë amerikanët kur kanë provuar kaçorelin? Kaçorelin shqiptar. Tashi ka ardhur më përpara ka qenë tashi ka ardhur çik përpunuar me likjerët më profet më të mira me atë vermuthin më të mirë. Dhe vetëm një gjë është tonçi që është pak më i fortë se likjeri dhe është interesante se gjithë promovojnë vendin e se gjithë bartendrat këtu janë nga diku, pavarësisht se jeton këtu në Amerikë. Por aki? Do të promovojnë. Ka çik, raki, kaçorelë shqiptar? Jo, nuk ka, ka. Jo, nuk ka raki. Po në Po. Po. Ka fërnet. Fërnetin e famshëm. Fërnetin e famshëm, po. Po, ka konjak shqiptar. Mhm. Edhe ponç. Interesante. Po, kështu si ja keve, si kur e zgjedhin ata në Amerikë, këtë kaçorelin shqiptar, si i thua, Kërli? Me Albania, Luana. Albania, Kërls. Ja, po, këtu, ku promovojmë këtu të puna, të lokali, më mundohem që t'ja shpjegoj dhe njerëzit, se jam duke bo dhe promovim aty, dhe ja shpjegoj pse kaçoreli, ja shpjegoj dhe qash kaçoreli dhe si ka lindur, dhe gjithë qeshin, Kërli, kaçurel, nuk e kuptojnë dot, por prap mundohen të... Dhe me thënë është interesante dhe për ata. Pa tjetër. Në gjithë kuriozitet.